Antarësimi i Shqipërisë në NATO është cilësuar si një ditë historike nga kreu i opozitës Edi Rama. Në një konferencë për shtyp kryesocialisti e ka quajtur këtë si një arritje shumë të rëndësishme për të gjithë shqiptarët. Qysh dje, Shqipëria është edhe de jure antare e NATO-s. Është dita për të celebruar shpirtin e rris dhe pasionin demokratik të shqiptarëve shqiptarëve, që janë realizusit e kësaj ëndre të madhe dhe për të thënë të gjithëve, socialistëve, demokratëve apo atyre pa parti, pa dallim moshe, krahine, gjinie, feje e ide, se Shqipëria hyri NATO fal jush dhe jo fal politikanëve të saj. Rama ka falendëruar dhe partnerët ndërkombëtar për mbështetjen dhënë Shqipërisë në rrugën e vështirë të integrimit. Nga ana tjetër, kryesocialisti u është kundërpërgjigjur dhe akuzave të kryetarës së kuvendit Josefina Topalli se nuk ka përshëndetur votimin unanim në parlament të paketës ligjore për antarësim në NATO. Më lejoni që t'u shpreh sot falënderimet më të sinqerta miqve e partnerëve tanë, qeverive e shteteve anëtare, parlamenteve të tyre, por edhe popujve të tyre për besimin me cilin na e hapën derën e shtëpisë